Ndërko, pas të dy zhvillimeve të minutave të fundit, do këthemi në studio të flasim për temën që kishim parasaktuar në këtë pies, luftimet të ashpra, po ndodhin në këtë momente në ripin e Gazës, ndërmjet Izraelit dhe terroristëve të Hamas. Pikrisht me dy personalitete do flasim për këto zhvillime, por edhe rolin që ka Shqipëria. Kam zotin Mal Berisha, diplomat i njohur, faleminderit Kënaqësi. Faleminderit juve për ftesën. Dhe zotin Kreshnik Osmani, ekspert për çështje ndërkombëtare. Faleminderit Kënaqësi. Faleminderit. Zotë Berisha, po e filloj me ju, e njimni shumë mirë marrëdhënien ndërkombëtare, e njimni të dy në fakt, por duhet ta filloj me ju dhe ndalemi pak të situata në Izrael. Ishte papritur. Çfarë nuk shkoi? Si ka mundësi një shtet si Izraeli me gjithë infrastrukturë, me gjithë shërbime u kap pa mend? Po është vështirë të thuash se çfarë nuk funksionoi në atë shtet që funksionon aq mirë, sado që është një shtet i rrethuar në fakt nga vendet e cilat ndajnë kufi armisor me të. Është vështirë thua çfarë nuk shkoi mirë kur mendon që shërbimet e Mossadit izraelit janë ato të cilët kanë arritur që të kidnapojnë ose të marrin ish kriminal të luftës nga nazizmi që nga Argentina dhe t'i sjellin në Izrael, kanë arritur që të futin spionet e tyre brenda shteteve si që janë Libani, Siria, e tjerë, si dhe Siria. Dhe në një moment të tillë, kur ishte dhe një 50 vjetor, një date shumë të shënuar, tragjike midis marrëdhënieve të tyre, duket që ka rënë vigjilenca ose organizimi atyre njerëzve të cilët nërmarrin veprime të tilla terroriste, të bazuar në një kauz e cila han shumë diskutim për shkak të marrëdhënieve historike midis arabëve dhe izraelitëve, të kenë arritur të bëjnë një sulm kaq të perfeksionuar, kaq të dëmshëm me armatim kaq të madh në një zonë që është pothuajse kryesisht e rrethuar nga Izraeli. Të arrinë ata që të majnë sekretin e një akti kaq tragjik dhe kaq terrorist është në të vërtetë një pikpyetje shumë e madhe. Natyrisht që në këtë rast qeveria e Izraelit dhe gjithë agjencitë e sigurisë do të nxjerrin një mësim shumë të madh se si agjentët e tyre, të cilët veprojnë brenda territorit të Gazës ose të Bregut Perëndimor, nuk kanë kryesat si duket detyrat e tyre për të kuptuar se me çfarë po merren ata njerëz në këtë rrethana, sepse aty nuk janë përdor gjëra thjeshta, janë përdor armatime dhe ky lloj armatimi ka ardhur prej diku, është stoku diku, është magazinu, është bërë gati për të përdor dhe është përdor në moment saktum, pothuajse në të njëjtën sekond janë shpërthyer me qindra mijëra raketa të cilat janë drejtuar drejt grupeve njerëzish vulnerabël që s'kan të bëjnë fare me... Madje në një festival u ekzekutuan 250 të rinj. 250 të rinj. Ky agresivitet i Hamasit, zotë Berisha, ju që keni ndjekur mjaft me detaje, përse? Përse është ky agresivitet, ky barbarizëm duke qelluar direkt të civilët? Shiko, po të flasim pak për konflikti midis palestinezve dhe izraelitve, a i shkon shumë thellë në histori, shkojmë deri tek lëvizja sioniste e fundit shekullit 19, kur ata fillun të organizuar për shtetin e tyre, tek mbështetja që i dhanë britanikët në përmjet Lord Balfour në vitin 1917 për t'u dhënë të drejtën që ata të kishin një shtet, pastaj ballafaqimi i tyre me pogromet, me antisemitizmin, sidomos antisemitizmin rus dhe sovjetik, ndërtimi që ata i bën Universitetit të Jeruzalemit, i cili në fakt u nis nga viti 1920, po u inaugurua në vitin 1925, dhe unë kam pas rastin të takoj një nga, mund të them, nga profesorët më të shquar të Izraelit, i cili quhej Solomon, dhe më ka thënë një nga gjërat më të çuditshme që kam dëgjuar në jetën time. Biologjikisht dhe praktikisht në natyrë, gjithmonë nëna lind bijën, por në rastin e Izraelit ai tha bija ka lind nanën, ne tash mund të kuptojmë me këtë. Po është Universiteti i Izraelit tha që edukoi një brezni të tan intelektualesh, të cilët pastaj i arritën që të ndërtojnë shtetin izraelit në vitin 1948 me
shpallin e shtetit Izraelit në 14 maj mos u gabosha nga Ben Gurion. Pra, është një konflikt i cili ka filluar me kohë. Natyrisht kthimi i Izraelitëve në tokën e tyre të premtuar është një e drejtë historike. Është e drejtë natyrale dhe historike edhe për palestinezët ekzistenca e tyre dhe gëzimi të drejtave të tyre, por asnjëna palë nuk mund ta zgjidhin një konflikt midis tyre në këtë formë ku përdoren të gjitha mjetet e dhunës ndaj njeriu të pambrojtur. Dhe kjo pasaj merr formën e një luftë terroriste dhe jo një luftë për pavarësi dhe liri, siç mund të etiketohej lufta që bëjnë palestinezët për shtetin e tyre. Pra, me këtë lloj forme ata nuk shkojnë asgjë kundër, por kundrazi, nxisin urrëtin e çdo kujt dhe për të mos ju marr shumë kohë, ne shqiptarët jemi shumë të ndjeshëm. Do ndalemi, sepse e kam pyetur vetë për Shqipërinë. Do ndalemi pak më vonë të Shqipëria. Zoti Osmani, ju njihni më mirë situatën dhe i ndiqni zhvillimin në lindjen e mesme. Përse ky agresivitet dhe çfarë nuk shkoi tek agjencitë e forta të frikshme të Izraelit? Atëherë, po të ndjekim rrjedhën logjike të ngjarjeve, qoftë në dimensionin historik, qoftë në dimensionin ushtarak në teren. Jo, e ka brenda. Historia dhe histeria zakonisht ecin në rrugë paralele, veçanërisht në zonat e rajonet e luftës, por ajo që shohim sot në Izrael dhe në Palestinë është një kasapanë vërtet, është një thertore e cila ka ardhur si rezultat e akumulimit të tensioneve prej gjysmë shekulli, për arsyet që mund të zgjatemi në shpjegimin e tyre. Analiza, ekspertët sot flasin, Haaretz, Jerusalem Post flasin për 11 shtatorin e Tel Avivit, apo 11 shtatorin e Izraelit. Jemi përballë një situatë të befasishme, jemi përballë një sulmi të befasishëm. Ka rënë, si pas Haaretz dhe ish shefit flotës detare, ushtarake, luftarake të Izraelit, i cili ka kërkuar ndjekje penale për Benjamin Netanyahu, shefin e qeverisë ekstremit djath, ka kërkuar ndjekje penale për shefin e Mossadit, për shefin e Shabagut, dhe është e i pa imagjinueshme sot nga gjithë ekspertiza ndërkombëtare se si është e mundur që njëri nga shërbimet sekrete më të rëndësishme apo më të fuqishme të planetit, siç është Mossadi apo siç është Shabaku brenda në Izrael, të gjenden të papërgatitur përballë një sulmi të tillë duke patur parasysh, siç e tha dhe zoti Berisha, ata kanë patur të infiltruar agentët e tyre qoftë në rripin e Gazës, qoftë në bregun perëndimor, aq më tepër që përveç ushtrisë mbrojtëse të Izraelit, përveç agentëve të Mossadit dhe të Shabakut kanë dështuar gjithashtu në këtë situatë të jashtëzakonshme, të paparashikueshme, edhe agentët e shërbimeve sekrete, ndoshta mund të themi në një farë mënyrë aleate, shërbimet egjiptiane, fortësisht pranishme në rripin e Gazës, shërbimet e Jordanis dhe shërbimet e tjera, arabet të cilat bëjnë pjesë tek ajo mas të angazhuarish për gjetur një solucion në një zgjidhje për çështjen palestineze për te mënyrave që ne jemi duke parë sot. Jemi përballë një 11 shtatori të ri, i cili do të përfaqëson sot një tërmet me magnitudën më të lartë të shënuar dhe të regjistruar ndonjëherë prej 6 tetorit 1973-shit kur arabët kanë në kujtesën e tyre përballjen me atë që ata e konsiderojnë okupatori izraelit, ku ushtria egjiptiane dhe ushtria e Sirisë sulmuan dhe ndodhi ajo që ndodhi, pra lufta e 73-shit. Prej 73-shit deri sot ky është momenti, është tërmeti me magnitudën më të fortë në luftën në përballjen e Izraelit me palestinezët, apo në atë që quhet konflikti arabo-izraelit dhe postlëkundjet e këtij tërmeti, pa diskutim që do të kenë ndikimet e tyre qoftë në rrafsh Izraeli dhe Palestine, qoftë në rrafsh të mënyrës se si do të percepitojnë zhvillimet, diskutimet ndërmjet tyre, por qoftë edhe në rrafsh global, botëror, pasi sot ne nuk mund mos lëm pa përmendur edhe dimensionin global të këtij zhvillimi. Bota sot është zyrtarisht e ndarë në dy kampe të mëdha, në kampin anglo-sakson, amerikanët, britanikët, Brukseli,
Europa, Izraeli dhe nga krau tjetër është Kina me lojtarët e saj, Kina, Korea Veriut, Irani, Rusia dhe alatët e tyre të cilët lëvizin tashmë në lindjen e mesme nga Washingtoni, herë në drejtim të Pekinit, herë në drejtim të Washingtonit, siç po ndodh në ditët e fundit ku ka patur edhe një zhvillim tjetër të madh të rëndësishëm në lindjen e mesme, ku Riadi, njëri nga alatët më të mëdhej të Shtetit Bashkuarat Amerikës, Arabia Saudite, ka qenë në bisedime me Iranin, nga një ran, por dhe me Izraelin për të mbritur në një proces ndoshta madhështor apo madhor me efekte të jashtëzakonshme të paqes, por kanë qenë negociata të cilat janë diktuar edhe nga disa kushte të Sauditëve dhe të Bin Salmanit për amerikanët të lidhur me. Duhet ndalemi te jo, po i bëj të gjithë skanerin e rajonit për të kuptuar pse u gjend kjo agresiviteti. Ky agresivitet. Pse gjithë ky agresivitet i madh edhe ndaj civilëve i luftëtarëve të Hamas, por edhe disa brigadave që janë pjesë radikale brenda kësaj organizate që është edhe politike. Atëherë, agresiviteti ka rënë historike. Agresiviteti palestineze, Hamasi, Jihadi dhe të tjera lëvizje, qoftë ato që i përkasin ushtrisë qlirimtare të Palestinës, apo krahu i Fatahut që janë organizata pranë Ebu Mazenit, pra, që është krahu politik, apo krahu më i moderuar Ebu Mazeni, apo Mahmud Abbasi, pra. Ky agresivitet buron një nga ideologjia, e cila është një miksim ndërmjet të drejtës historike apo të drejtës politike, bashkëpunim apo një ngjizje bashkë me të drejtën religjioze, pra, dhe ku futet religjoni, ne kuptojmë që këtu ka ngarkesa të tjera emocionale që më pas ato përkthehen edhe në një agresivitet më të fuqishëm i cili prodhohet natyrshëm nga shenjtëria që buron nga teksti religjioz. Pra kemi nga të gjitha krahët momente radikalësh të cilët gjenë burim, frymëzimi tek religjioni, për të përkthyer, pra, për të marrë atë që quhet haku i tyre historik apo haku i tyre politik. Dhe nëse do të analizojmë lëvizjen e Hamasit apo të Jihadit, këta vijnë nga Islami Sunnit, për shembull, ndryshe nga Hezbollahut e Libanit, që janë shiit, vin nga krahu. Ata kanë bashkëpunim me Iranin. Gjithsesi jo, kanë aty po të vi, është pjesa sunite që bashkëpunon me Iranin, sepse Irani si krah të vetin apo si lojtar të tyre gjeopolitik apo ushtarak në rajon kanë Hezbollahut në jug të Libanit dhe organizata të tjera në Siri apo në Palestinë. Ndërsa sa i përket krahut të Hamasit, Hamasi përfaqëson si ideologji fetare dhe religjioze, përfaqëson krahun e armatosur të vllazërisë muslimane, por njëkohësisht krahu tjetër i vllazërisë muslimane që nuk beson ke përballja e armatosur, por beson tek përballja politike, tek negociatat dhe tek transformimet apo reformat në arsim politik, në kulturë, në ekonomi e tjerë, krahu i armatosur i vllazërisë muslimane në këtë moment ishte Hamasi, ai që përfaqëson, si themi, këtë krah religjioz të Islamit Sunnit, që në këtë moment dhe prej disa viteve, bashkë me lëvizjet e tjera të rezistencës, e gjenë mbështetjen tek Irani dhe jo tek vendet e tjera të gjithë. Ndalemi te roli i Iranit, por duhet të kaloj pak te Shqipëria. Zot Berisha, Shqipëria me të drejtë, besoj gjithë bijem dakord këtu, është në anën e duhur, është pro Izraelit. Përse është e rëndësishme që edhe në këto momente ne ta vijojmë këtë qëndrim dhe përse është e rëndësishme alianca me Izraelin për Shqipërinë, por edhe për Kosovën, që nuk duhet harruar është një shtet që njeh Kosovën. E para, siç u përmend, çështja e konfliktit midis izraelitëve dhe palestinezëve është një konflikt shumë i gjatë historik dhe ka shkuar në faza të ndryshme. Por ajo që kemi parë këto ditë, madje edhe gjëra të tjera që kemi parë përpara, siç është për shembull kidnapimi i ekipit olimpik të Izraelit në Mini. Këto nuk janë forma të cilat Palestinën e çojnë drejt formimit shtetit në atë trull dhe në atë mënyrë si që dëshrojnë ata. Sepse askush në botë nuk më shtet një levizje terroriste për të realizu formimin e një shteti ose për të fitu drejtate një kombi. Në këtë aspekt, Shqipëria kur as nuk kam shtetur, as nuk do të më shtes terrorizmi. Në vërteta është që Yasser Arafati ka qenë mik i Shqipërisë në kohën e komunizmit, e ka vizituar, ka ardhur në Shqipëri,
Por nuk po flasim për atë lloj politike, po flasim për politikën e shtetit demokratik, një shteti antarit NATO-s. Përse është rëndësishme për ne? E para është rëndësishme sepse nuk mund të shtetemi edhe njëherë thash terrorizmin. E dyta se Izraeli është një shtet mik, i cili ka dëshmuar se është shtet mik i shqiptarëve. E treta është se ne kemi një paralele në rajonin ton, në të cilën ka grupe terroriste të cilët duan ta zgjidhin një çështje pretendimi territorial me mjete terroriste. Dhe këtë e kemi parë me datë 24 shtator me ndërhyrjen që bën forcat serbe në veriun e Kosovës. Pra, ne jo vetëm që nuk mund ta mbështesim atë lloj lëvizje të xhihadistëve apo të Hamasit me të formë ekzekutimi njerëzish të pafajshëm, por shofim edhe rrezikun që na kanoset ne në rajonin ton nga forcat pothuajse të njëjta, të cilët mund përdorin intervenimin brenda territorit, përdorimin e armëve të prodhuara në Serbi dhe në fabrikat e tyre, njerëz të cilët sot u liruan në Beograd nga gjykatat e Beogradit për shkak të veprimeve terroriste. Presidenti Vučić thotë i kam ala, nuk i kam miq, tha, po e kam Radojçi që kam ala. Ana tjetër është që ka një traditë të mrekullueshme të mungesës së plot antisemitizmit në genin e popullit shqiptar. Ne jemi një popull që kemi dhënë shembullin më të mirë që ndonjë popull në botë ka dhënë lidhur me hebrejt. Në kohën kur hebrejt ishin objekti i eksterminimit, i pogromeve, i përndjekjeve, i krematoriumeve, i dorëzimit vullnetar të qytetarëve edhe të fqinjve tanë tek nazistët, populli shqiptar i mbrojti ata. Dhe ajo përbën një trashëgimi të mrekullueshëm për cilën unë, me që kam pas fatin e matë punoj në shërbimin diplomatik, e kam përdorë si instrument shumë të rëndësishëm, për shkak se, jo vetëm që ne kemi mbrojtur një të drejtë humane për të mbrojtur të pambrojturin atë që është i dobët, si që ishën hebrejt në kohën e luftës dytë botënore, ma dje dhe më parë, por edhe për faktin se me këtë ne kemi të regu fisikrinë e një populli i cili ka një traditë si që është besa. Përdorimi i këti shembulli, kaq të mrekullueshëm, për cilën s'do të hyj në detaje, nga diplomacia shqiptare është shumë i rëndësishëm. Dhe unë mund të shënoj këtu, e kam thënë edhe në raste tjera kur më është mundësia që në Kongresin Amerikan, nuk e di sot, por para disa vitesh kishte 34 anëtarë të Kongresit dhe Senatit me origjinë hebraike, dhe mund të përmendesh Ben Gilman, Tom Lantosh, sot është Chuck Schumer, Elliot Engel, për mos përmend shumë prej tyre, të cilët në fakt ishin në krahun e Kosovës, ishin në krahun e demokratizimit Shqipërisë. Izraeli është vendi që njeh Kosovën, nga gjithë ato vendet rajonit atje. Nuk duhet ta zvogloj rëndësinë kësaj teme për cilën po flitet, deri tek një deklaratë e Abu Vazelit ose Mahmut Abbasit në Beograd para një 2-3 vjetësh, i cili edhe pse vetë është një vend i panjohur në e çuditshme ka qenë fakti se ai thotë që ne kur nuk do ta njohim Kosovën si vend të pavarur. Presidenti Palestinës. Dhe thotë për një vend, thotë për një vend që shumë vende në botë hezitojnë për ta njoftë edhe për faktin se është në shumicë muslimane. Është një vend laik, por me shumicë muslimane që ka një konflikt me një vend ortodoks, siç është Serbia, dhe ai një lider i një vendi totalisht musliman flet për një vend në Kosovë, që nuk e njof kur, sepse vazhdojnë edhe me traditën e atyre të paangazhuarve në kohën e Titos, ku këto lloj vendesh lozi një rol të rëndësishëm në atë marrëdhëniet atëhershme. U rikthyem përsëri në këtë transmetim të Drejt për Drejt, po flasim për konfliktin në Izrael, është folur shumë, ka shumë histori, daton që nga lashtësia ky konflikt mes tyre, por jemi te roli i Shqipërisë dhe pse me të drejtë Shqipëria është në anën e Izraelit. Zoti Osmani, Shqipëria në anën e Izraelit, me të drejtë, një shtet që njeh Kosovën, por gjithashtu ne kemi raporte të cilat vijnë që nga lufta dytë botërore, ndoshta edhe më herët. Çështja e Shqipërisë apo rreshtimi i Shqipërisë vjen për një sër arsyesh dhe rrethanash të cilat duhet i kuptojmë në kontekstin e duhur dhe në pikën e duhur. Ne jemi një vend i cili kemi një çështje mbi shpinë, çështje shumë të rëndësishme që është çështja e shtetit të ri të Kosovës, janë është një
një detyrim dhe një barë e madhe të cilës i detyrohemi shumë, ashtu si që tha dhe Zoti Berisha më parë, sa i përket Izraelit apo sa i përket këtyre ekuilibrave, sepse jemi në atë rrethin ku një vënd me shumic muslimane apo me shumic të besimit musliman, por që është shtet laik sigurisht, një piesë, si të themi, është më pran lëvizjes palestineze apo përpjekjeve të Palestinës apo luftës Palestinës dhe një pal tjetër më pran Izraelit. Izraeli është një shtet i cili ne si shtet, si popull, kemi detyrime ndajti historike, detyrime politike, në detyrime të rafshit të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe detyrime sa i përket pavarësisë Kosovës. Që do të thotë që ta bëjmë qartë për këtë, për një pjesë të shqiptarëve të cilët ngatërrojnë shpesh emocionin me marrëdhënien ndërkombëtare. Ne kemi një shtet të ri të Kosovës, të cilin e kanë investuar drejt për s'drejti figura dhe personalitete të rëndësishme në Shtetet Bashkuara, duke filluar nga Madeleine Albright, nga generali Wesley Clark, sekretari amerikan i shtetit, nga generali Wesley Clark, nga që ka qenë bombarduesi personal administratën Clinton. Në administratën Clinton, zoti Elliot Engel, etj. Personazhe dhe figura me pesh të jashtëzakonshme në departamentet e shtetit, por edhe përfaqësues të lobit hebre në Amerikë. Pa ndihmën e të cilëve, pavarësia e Kosovës, mund ta themi hapur, nuk do të kishte ndodhur dhe intervenimi ushtarak në Kosovë nuk do të kishte ndodhur. Par nga ky dimension, ky dyzim i shqiptarëve, të cilët i kanë dhënë të gjitha provat, ku mund themi pastërtisht se edhe religioni një pjesë të madhe të shqiptarëve nuk i ka penguar ata që t'i mbrojnë hebrejt nga nazistët, për shembull. Pra, mënyra se si shqiptarët e kanë besuar Zotin, mënyra se si shqiptarët e kanë ushtruar religionin e tyre, mënyra se si shqiptarët janë sjellë me këto zhvillime, ka qenë për t'u lavdruar. Ne sot jemi krenar që kemi mbrojtur një popull siç ishin hebrejt, pra në momentet kur ata kishin nevojë dhe shtypeshin dhe kërkoheshin dhe vriteshin nga nazistët, ne sot jemi nga popujt të cilve ata u adin për nder, ndoshta në një farë mënyre ata e kthyen borxhin historik duke na ndihmuar për Kosovën, por nga ana tjetër, ne jemi një popull që kemi detyrime ndërkombëtare, në marrëdhënie në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare, kemi detyrime ndaj Izraelit dhe për këtë arsye Shqipëria e ka të detyrueshme të jetë në krahun e Izraelit, në krahun e Amerikës dhe në krahun e boshtit euroatlantik, për nevojat e ekzistencës së saj, për nevojat e çështjeve të saj, për nevojat e Kosovës, e cila sot gjendet në një rrezik të hapur pas këtyre zhvillimeve dhe pas... Pse ka rrezik Kosova? Kosova rrezikon hapur dhe në mënyrë të drejtë për drejtë, sepse në qoftë se do të themi grupet ekstremiste apo terroriste serbe goditën më 14 shtator, pra goditën 24 shtator ndjes në veriun e Kosovës në masakrën e në Surmën e Banjskës, pra sot kemi një transferim të vëmendjes së gjithë diplomacisë ndërkombëtare, Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Lajmi i minutave të fundit është që aeroplan mbajtësja më e madhe e Amerikës, Gerald Ford, është drejtuar në drejt brigjeve të Gazës, është drejtuar në Mesdheun Lindor, dhe bashkë me të janë nisur avion luftarak F-15, F-16, F-35 dhe A-10. Pra, e gjithë kjo është vendosje e vëmendjes amerikane dhe e Pentagonit në drejtim të aleatit të tyre të madh Izraelit në lindjen e mesme dhe në rripin e Gazës, mundet të krijoj boshllëk gjeopolitik në veritë Kosovës, çka mund të përkthehet në përfitim të këtyre situatave të reja të krijuara nga lojtarë të dytë, të tretë, të cilët kanë interes të jenë destabilizues të rajonit apo që të bëjnë lojën e tyre në rajonin e Ballkanit. Kjo lloj zbrastësie gjeopolitike në këtë moment mund të ta vendosë Kosovën dhe kjo për këtë arsye
kërkohet sot prej leadershipit politik në Kosovë, unitet, kujdes, vëmendje, veçanërisht strukturat e policisë, ushtrisë dhe të sigurisë në Kosovë, kërkohen të jenë shumë të vëmendshme, sepse jemi zyrtarisht në një moment vakumi geopolitik, ku të gjitha syt e Washingtonit, Bruxellit, Londrës dhe të NATO-s janë drejtuar në rripin e Gazës. Kjo nuk do të thotë që jemi bosh. Patjetër, për të qetësuar pak edhe opinionin publik, se po mbi disa reagime për çështjen e Kosovës, nga aeroplan mbajtja amerikane, distanca me Serbinë është vetëm një orë. Jo, po i kemi këtu bazat, po i ke bazat në avionon, në Itali, i ke bazat në Itali. Jo, ju me drejtë ngrinjës i studios, po thjesht për të qetësuar pak, se po më vinë disa reagime. Jo, nuk kemi për qëllim. Kosova është rrezikshme, është rrezikuar, po më thonë edhe. Jo, nuk kemi për qëllim të bëjmë panik, por ne, si themi, analizojmë dhe studiojmë me racionalitet këto vakume gjeopolitike, cilat natyrshëm krijohen nga lëvizjet e pllakave tektonike në këto tërmete të mëdha. Ajo që ka ndodhur në lindjen e mesme është tërmet, thamë, me një magnitud shumë të lartë dhe do të ketë poshtëlëkundje. Zotë Osmani, çfarë ndryshon nga konfliktet e mbarshme që ka patur ushtria izraelite me Hamasin? Përse tani është ndryshe dhe nuk është si që ka ndodhur edhe në vitet e kaluara? Ka patur disa operacione të gjëra të ushtrisë izraelite brenda rripit të Gazës. Nuk është i vetëm kjo. Atëherë pra, për të kuptuar këtë, ne duhet të kuptojmë kontekstin. Kur ka ardhur dhe pse pikrisht tani dhe pse në këtë model, në këtë sulm? Po, ajo që po ndodh është se kemi një kontekst të ri geopolitik në lindjen e mesme. Në këtë moment kemi negociata ndërmjet amerikanëve dhe Iranit për programin bërthamor të Iranit. Kemi negociata edhe në studio duke lidhur pak me Mujahedinët. Po, kemi një tërheqje graduale të Shtetit Bashkuar të Amerikës nga lindja e mesme dhe nga Afganistani, vakum i cili u tentua dhe tenton të mbushet nga Kina, nga Rusia dhe nga lojtarë të boshtit tjetër. Kemi një kontekst të ri geopolitik në lindjen e mesme ku Irani me Arabinë Saudite janë duke ulur në tryezë dy armiqtë përbetuar, njëri aleat më i madh i Washingtonit, siç është Riadi dhe Arabia Saudite, është ulur sot me Iranin, sot pra, këto muaj, me ndërmjetësimin e kinezëve, dhe sot kanë nisur shkëmbimet dhe vizitat në nivel të ministrave të jashtëm. Irani është i pa interesuar që përpara se të mbyllë llogarit dhe lojën e tij, të kemi një zhvendosje të Arabisë Saudite në një marrëveshje madhore, për shembull me Izraelin, siç ishte tentativa e fundit e Arabisë Saudite për të bërë një marrëveshje paqe me Izraelin. Të gjitha këto dinamika përcaktojnë natyrën e sulmit, fuqin, amperajin dhe tensionin e tij të lartë dhe përcaktojnë edhe, si themi, intensitetin e sulmit. Do e kaloj, zotë Berisha, të disa aktorë të tjerë që po flitet. Ka ndalë disa lajme ditë në sotme që teknika që janë përdorur në fakt nga grupi militant dhe terroristi Hamasit në rripin e Gazës për të thyrë atë kordon që ju thatë është në më të fortifikuarit, ngjajnë pak me Rusinë. Ka një lloj dyshimi edhe në mediat ndërkombëtare përveç Iranit që dihet që është mbështetës i Hamasit. Aktor të tretë përveç Iranit mund të jetë edhe Rusia sipas jush? Po në vend të atyre që tha zoti Osmani, me shumë respekt, unë natyrisht që shqetësimi jonë më i madh është Kosova, sepse patjetër është vendi jonë. Por keni dëgjuar të 2-3 ditë në një lajm që për Ukrainën, që është një konflikt i hapur, që janë vrarë përdje 50 vete edhe atje, që vazhdojnë bombardojnë natën, që fëmijët nuk shkojnë të sigurt nëpër shkolla, që bombardohen spitalet. Pra qendrat më vulnerabël të ekzistencës sociale njerëzore në Ukrainë janë të rrezikuara nga bombardimet ruse. Dhe pastaj vim tek ngjarja në Gaza, që e fut në hije komplet konfliktin që ne kemi që në shkurtin e vitit 2022, që e dëgjojmë çdo ditë dhe ne kemi çdo ditë me vëmendje, me shqetësim, çfarë po ndodh, si do zgjidhet, ku do shkoj. Pra, a nuk është për të thënë që në këtë ngjarje kaq të mërshme, kaq tragjike ka dorën Rusia, sepse ai në fakt tërhoqi vëmendjen e opinionit botëror e zhvendosi plotësisht nga konflikti i cili na e ka të hapur. Dhe unë mendoj që ata palestinezët
që nuk kanë as fabrika armatimi, as prodhime topash, as mjetësh të rënda luftarake që kanë përdorë që i çojnë nga Gaza në Tel Aviv, nga Gaza në Jeruzalem, që janë shumë kilometra larg. Ata kanë përdorë nga i morën të armatime, ata vetë i prodhun, ja, dikush i ka furnizoj, kush i furnizoj, mundësia me madhe është që pikrisht ajo që ju përmendet, Rusia, sepse asaj intereson të ketë vatra të ndryshme, të hapura, konflikti, të cilat tërheqin vëmendin nga konflikti që ka në Ukrainë dhe nga situata e brendshme që ka sot vetë Putini në Rusi, sepse ai nuk është opozitat më të mirë të mundshme për një diktator si që shtaj dhe një, në fakt një njëri cili sot ka etiketën e terroristit dhe i kërkuar nga gjykata ndërkombëtare nëse a i kalon kufirën e vendit. Vetë ju shikoni ban samite ndërkombëtare G20, G7, G8 dhe nuk merë pjesë presidenti i njërit nga shtetet në sipërfaqe më i madhin botë dhe në ekonomi dhe në popullësi në radhën e vende më të mëdha. Zoti Berisha, duke parë pak edhe historinë, duke parë edhe negociatat që ju njëtë mjaft mirë si procese, cilët mund jenë skenarët për qetësimin e situatës, ndoshta jemi herët, është tanish momenti i ushtrisë. Kur do hyn momenti në lojë i diplomacisë dhe cilët janë skenarët që mund të ndodhin në rripin e Gazës sipas jush? Unë mendoj që kjo është një ndër konfliktet më të komplikuara që këto dy vende kanë pas në herë në historinë e asaj paktën që është regjistruar. Pse? Thuhet që janë ndoshta 100 vetë të marrën peng, midis hyn e ka dhe ushtar. Natyrisht që për një pengmarrje bëhen vite tana negociatash. Kemi parasysh ushtarin amerikan që u kap në Korenë e Veriut para ca kohësh, kemi parasysh diplomatë amerikan të kapur në Iran e tjerë e tjerë. Kemi parasysh se si në momentin kur palët duhet të ulen në tavolinë, njëna palë ka në xhepin e vet një peng të madh për ta luajtur në për të hedhë në fushën e pokërit. Në këtë rast, negociatat me palestinezët, negociatat e izraelitët, janë shumë të vështira për shkak se ata do kenë përballë një grup terrorist, i cili e ka etiketën e terroristit, akoma pa ndodhur të lere, pasaj këto që ndodhën. Dhe e dyta që ata jam i sigurt që me atë këmullin e tyre të jashtëzakonshme të njerëzve të cilët janë gati të vrasin fëmijët pa njerëz të pafajshëm, dhe ta luajnë kartën e pengjeve shumë, dhe kjo dhe ta qoj procesin e negociatave, dhe ta zjasë shumë dhe ta vështisoj pa masë. Pa që në horizont të vështirë? Shumë e vështirë. Ashtë një paqe shumë e largët për mendimin të. Zdi Osmani, Rusin, e shikon të përfshirë duke ndarë paket të këto lajme, në fakt u aludua që në fillim, përveç Iranit që dihet një mbështetës i hershëm i Hamasit, por ndalim i pak të roli i Rusisë, qofse ka patur sipas jush, dhe cilët mund të jenë skenarët që do shikojmë në ditët në vijim në rripin e Gazës. Atëherë lidhur me rolin e Moskës, me gjithë dakordsinë time me zotin Berisha, sa i përket interesit të Rusisë që të zhvendoset vëmendja ndërkombëtare apo për të hapur vatra të reja, në këtë pikë dakordsohen plotësisht me të. Ndërsa sa i përket rolit të drejtë për drejtë të Moskës apo të Putinit në këtë rast, unë nuk shoh ndonjë lidhje dhe këtë lidhje nuk e shohin edhe shumë ekspertë të tjerë, ushtarak dhe luftarak. Kjo teza që po qarkullon ditën sot me pash në mediat izraelite, që janë taktika që janë përdorur edhe nga Rusia në Ukrainë në fakt. Po, mund të jenë taktika të përdorur nga Rusia në Ukrainë. Mund të jenë kopjuara, po thonë. Të kopjuara, nuk ka asnjë lloj si themi habie në këtë mes, sepse i gjithë boshti koordinon gjitha mjetet dhe taktikat e veprimit, për shembull, qoftë edhe tek pengmarrja e njerëzve, janë të ngjashme me taktikat e Hezbollahëve, janë të ngjashme me taktikat e grupeve të tjera. Pra, godit sulmo merë pengje dhe bëu gati për kundër përgjigjen me pengje në dorë. Pra, këta të gjitha skemat luftarake, apo post-luftarake, apo përgatitja për t'i bërë rezistencë të drejtë për drejtë, apo në periudhën e para negociatave, dhe të negociatave ngjasojnë me të gjitha grupet në të gjitha skemat. Dhe sa i përket Putini personalisht ka marrëdhënie të mira në këtë moment me Benjamin Netanyahu, që do të thotë Putini nuk kishte interes që ta vendoste qeverinë e Netanyahus në këtë moment me shpatulla pas muri. Qeveria e Netanyahus, i cili zoti Netanyahu, shkoi në OKB dhe doli nxorri hartën
e Palestinës apo të Izraelit pa Palestinën në asnjë vend. Dhe e majta Izraelit, të cilës ai sot i ka bërë ftesë që të bëjnë një qeveri të unitetit kombëtar për të përballë me krizën e ndodhur atje, ka refuzuar dhe e gjen zullin Netanyahu, si themi, përgjegjës për këtë përshkallëzim, sepse edhe Haaretz ka shkruar sot dhe ka folur qartësisht, është zoti Ari Shavit, njëri nga shkrimtarët, kolumnistët më të mëdhej të Haarecit, ka shkruar sot për, dhe ka bërë një apel të madh, që është domosdoshmëria e reformimit të demokracisë, të lirisë, të sistemit politik në Izrael, por dhe domosdoshmëria e reformimit të sionizmit si mendësi, sepse, thot Ari Shavit, në të kundërt ne do të shkojmë drejt një pamundësie për të jetuar në këtë tokë, drejt një pamundësie për të vazhduar jetesën në mënyrë normale, dhe fatkesisht thot kjo do të detyrojë popullin Izraelit të emigrojë në të kundërt, pra të largohet nga Izraeli, sepse në qoftë se nuk do të ketë mundësi që të bëhet aty një jetë në paqë, sot ne shohim që janë 30 deri në 40 kilometra kolonit rreth rripit të Gazës, e cila është 40 kilometra me 5 kilometra ku banojnë 2 milion banor, 30 deri në 40 kilometra vendbanimet izraelite janë spastruar komplet, sepse është e pamundur që të jetojnë ato zona. Dhe sot Haaretz bën ftesë, ose reformojmë thot politikisht Izraelin, ose largojmë thot Netanyahun, ose reformojmë sionizmin dhe bëhemi gati për një marrëveshje të madhe paqeje, ose ne nuk do të mundemi të jetojmë nga këtu dhe do t'i themi njëri tjetrit lam tu mirë nga Berlini, nga Los Angeles apo nga Londra. Skenari afashkurtër. Hamas ka hapur portat e ferrit, ka thënë ministri po. I mbrojtjes i Izraelit. Po. Një minutë, se duhet ta mbyllim, do shkojmë te zoti Meta. Okej. Okay. Skenarët janë dy. E gjithë bota po pret cili do të jetë reagimi i Izraelit, që do të jetë pa diskutim. Shumë trupa po mblidhen në kufi, po flitet për një pushtim total, të paktën. Pushtim toksor do të jetë shumë e vështirë. Pushtimi toksor sepse ka kosto të larta për këmbësorinë. Sepse pa, është luftë guerrile. Dhe ata janë të futur në mes 2 milion civilëve. Që do të thotë sulmi ofensiva ushtarake toksore do të jetë me kosto të larta për Izraelin dhe do të përpiqen që ta shmangin. Goditja e Izraelit do të jetë shumë e ashpër sipas paralajmërimeve që kanë ardhur deri tani. Ardhja e luftanisë amerikane dhe goditja e Izraelit që kemi parë edhe në të kaluarën që janë përndjekur pothuajse gjithë terroristët ose grupet organizatore ndër vite. Pa diskutim, mund të janë të gjitha skenaret e hapur. Në çdo lloj rasti, në çdo lloj goditje kemi një situatë e cila do të jetë ndikuese tek mënyra se si do të reagojë Izraeli, që janë pengjet. Kemi pengjet, pengjet ushtarak, kemi pengjet nga civilët, kemi dhe pengjet amerikan dhe të shtetasit të bërës. Do filloj presioni, do rritet në kryeministri Netanyahu që drejton gjithë shtabin. Do të rritet dhe në këtë moment kemi Netanyahun, zoti Netanyahu i cili drejton gjithë luftën, kemi deklaratën e fundit të Iranit i cili thot ne mbështesim, por nuk kemi qëllim dhe nuk do të jemi pjesë direkte e luftës, por kemi edhe një deklaratë të Hezbollahëve në jugun e Libanit, të cilët thonë, në qoftë se do të ketë një goditje masive ndaj Hamasit, ne nuk do të rrim më neutral dhe do të futemi në lojë. Dhe po u fut në lojë edhe Hamasi, edhe Gjihadi, edhe Hezbollahët, edhe lëvizjet e tjera në Siri, në Irak, u ndezë gjithë situata. Mirë. Dhe shpresoj shumë dilema në lindjen e mesme, ne besoj do t'i ndjekim, shpresoj më të mirën për popullin e Izraelit, por jo vetëm. Zotë Berisha, faleminderit. Kënaqësi gjithmonë. Zotë Osmani, faleminderit. Kënaqësi, faleminderit.